Jam të xhiru në kushte jo të mira, sepse dy dritat që i kam mu kanë harxhu dhe kam një dritë tepër të lartë. Po sot ka kërkua m'ja u kallzu dy produkte të reja që i kom marrë, edhe i kom testu për një kohë të gatë te K-Farma. Janë produktet koreane prap. Është Dr. Melaxini edhe Dr. Althea, që e kom lyp që të krem më t'i kohë. Edhe kjo, që të ku ma ka zavencu si ka plasin që unë e përdori shumë. Po më pëlqen tepër, edhe po ma lën barierën e fytyrës tepër të butë. Edhe me një video tjetër kam ju kallzu se qysh prej mas klipet që e pa ta xhirime sa më kanë tepër e stresume dhe e ka nis tepër shumë puqra me m'dalë që kënaj. Edhe që kjo krem më ndihmoi me ik se si ka plasë normal, ku ma harru me cik që nuk bën me përdor për shembull 2 muaj rrash, do të me nal me pauza. E përdor 2 muaj, 2 muaj pauzon ose 1 muaj pauzon dhe vazhdon me kremën tjetër. E që kjo krema tjetër që sa që kam ja kallzu, kjo vlen mas shumti për nanat tona ose për qikat mi 30 vjet plus, po bën edhe nër 30 vjet, është krema për rrudhat e presa e dekoltesë dhe të fytit. Që shpeshene une kam goxha shumë, arsyeja është që une rri në telefon tepër shumë edhe rri shtri qështo edhe mu kanë bo. Amo nuk i kam qëta, shu që i kom pas, se prej momentit që kur fillova me përdor këto, unë e pash rezultate me njerë dhe thash me njerë kam me ndo me qikat e mia. Edhe do të mja bo këta dhurat në naft juve edhe shoqev që i keni plus 30 vjetë. Se s'jam asun shumë e vogël, po ne mendoj që është mas mirë për juve. E merrni kremën edhe aplikoni qështo. O bre, vesh pështeme, pështeme dhe pelej kilkuren tepër të butë, ekstrem të butë, edhe këto e mundi me përdor dy herë, një herë më ngjas, një herë mramje. Mundi me përdor edhe që pjesën kënaj dekoltes, ku të keni qef, veç të që kjo pjesa e qafës shto, e masazhoni mirë, se tash më dhe zoni të merë, e masazhoni mirë kur jeni të vendos, edhe mrena një muje, keni me pa vetë rezultatin. Qëtë produkt më një me gjithë të K-Farma, është i Dr. Melaxini, të afroj qështo, më një mja bu një foto, këtë vish pak, që. E paketimin e ka qështo, edhe shtu ne e kena po të Anisa, nështë ju bujnë edhe na izbritje. Që kjo është, këto e gjeni, ma shumë do me kushtu rëndësi që saj për sot, se kësaj se për këto kam e full me një video tjetër dhe për produkte tjera që i ku marrë. Qëto, mujnë me përdor dhe mushat ma të reja, në që se dojnë me rujt pjesën e qafës për rruba, amo që kjo është edhe për nona tona, që se doni mi gëzu, shkoni bleni qëto. This is life changer. Ju dua. Këtë produkt më një me gjithë e K-Farma, si gjithmonë, unë ne sot dhe 100 vjetë kam i përdor vetëm produktet e koranëve për fytyrën tem. Edhe veç këshëne dallimi i dritës, po mu ka argju. Kështu që shihemi.